Olga Kixhari ka ndarë me ndjekësit e saj në Instagram një ndër problemet që po has me flokët e saj për shkak të tërheqjes së tyre. Shikoni si kam ngelur qeroz nga treqja e flokëve, kush do kujdeset për të tullat flokun tim. Kam ngelur me 200 flok. Unë që kam qerose, si qerose me flok të gjata, dëgjohet Olga të thot në videon e publikuar në Insta Story. Bashkangjitur kësaj video, aktoria ka shkruar: "Me mirë besim po e postoj, mos ma përdorni një ditë kundër."